Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Endry Bodë i arrestuar dy ditë më parë për vrasjen e Edmond Papës në dhjetor të vitit 2022 për hakmarrje ndaj vrasjes së Aleksander Sadikajt. Hetimet e prokurorisë kanë faktuar se Bodë është i dyshuar i kryesor si ekzekutori i Edmond Papës, e provuar kjo sipas organit të akuzës edhe nga pamjet filmike dhe nga qelizat telefonike që kanë konstatuar prezencën e tij pranë vendit të ngjarjes në kohën kur është kryer vrasja. Bodë brenda gjykatës u përposht i shmangej filmimit të kamerave, ndërsa deklaroi përpara tokave të zeza se nuk ishte besim te policia ndaj është fshehur. Nuk kam lidhje me personat për cilët më akuzojnë se kam miqësi. Gjatë kësaj kohe jam fshehur sepse nuk kam besim tek drejtuesit e policisë. Gjatë gjithë kohës kam qenë në Shqipëri. Nuk jam larguar jashtë vendit. Do sjell dëshmitar që nuk kam lidhje me vrasjen e Edmond Papës. Do bëj kallëzim ndaj tyre. Nuk jam larguar, kam qenë në Shqipëri. 49-vjeçari Edmond Papa u ekzekutua në zonën e Selitës në Tiranë pas ditën e 16 dhjetorit, teksa ishte në një lokal në rrugën Fadil Bodinaku, sipas soje plakëve domara humbi jetën në spital.